Ju përshëndes të gjithëve të nderuar shikues, është edicioni i lajmeve në News 24. Marrin kthes të fortë hetimet për Nureddin Dumanin. Prokuroria ka lidhur dy marrëveshje bashkëpunimi duke i dhënë statusin e të penduarve dy të arrestuarve, por për detaje unë do të lidhem tani me kolegen Klodiana Lala. Klodi, përshëndetje, kush janë të penduarit? Përshëndetje, Nisida. Nureddin Dumani, një plejadë më të njohur të botës së krimit, njeri i cili mbjetoi një atentat të mirë organizuar në afërsitë të Beqinit. Vetëm pak javë më parë ka marrë statusin e të pentuarit të drejtësisë dhe po bashkëpunon me prokurimin e posaçme kundër korrupsionit e krimit të organizuar dhe po rrëfen të gjitha krimet e kryera prej tij dhe grupit kriminal në kuvend të pjesë. Ai një konfirmohet në bindje të besuara pranë kësaj prokurorie të cilat thonë se për ditë me radhë në vëndin kuaj këmbahe si të lua dhe në nëruajtje, nga drejtoria e përgjithshme e bugjeve, Dumani ka rëfyje krimet të rënda dhe ka rëfyje gjithashtu jo vetëm urdhëruesit e këtyre krimeve. Shuma që janë paguar për të ekzekutuar personat të ndryshëm, kryesisht për shkak të konflikteve në trafiket e drogave të forta, por edhe mënyra se si ata janë ekzekutuar dhe personat të cilët kanë qenë pjesë e grupit të si kriminal. Ndërkohë, si pas burimeve të besuara pranë faktit, në 24 kam thuar se ka marrë statusin e të penduarit të drejtësis edhe një tujti Hedvig Hoxhaj, është personi i cili u arrestua bashkë me Dumanin në Fier, personi i cili i zandim Hemi të shumë përfolur të botës së krimit në momentin që a imbeti i plagosur dhe shkoj për të kuruar në një shtëpi në Fier, ku edhe u arrestua nga policia. Bëhet fjalë për dy të penduar të drejtësis të cilët pritet të hedhin dritë mbi 10 ngjarje të rënda kriminale të ndodhura jo vetëm në qytetin Elbasanit për gjatë 5 viteve të fundit, por edhe në Shkodër, Durrës, Vlorë, Fier dhe Tiranë. Janë ngjarje të rënda kriminale që sipas prokurorisë së posaçme Nureddin Dumani ka dhënë detaje të sakta, por nga ana tjetër ka folur me emra konkret të personave të cilët kanë urdhëruar këto krime. Klodi, ndalemi pak këtu. Për çfarë ngjarjesh konkretisht ka rrëfyer Dumani? Duhet theksuar që Nureddin Dumani fillimisht u hetua nga prokuroria Elbasanit, e cila pasi lidhi një marrëveshje dhe kuptoi që Dumani do të fliste për të gjitha ngjarjet, vendosi të kalonte këtë çështje për kompetencë të prokurorisë së posaçme për faktin se sipas ligjit grupet e strukturuara kriminale hetohen nga ky institucion. Fillimisht një ndër ngjarje që Dumani ka zbërthyer, që ka folur për emrat e urdhëruesve, ekzekutorëve, por edhe mënyrën se si është kryer, ka të bëjë me masakrën e Bradasheshit, aty ku mbeti i vrarë Endrit Alibej, i njohur si Tarzani, gjagja i tij Arben Dygjerisi dhe një shtetas turk. Më pas, ka folur edhe për ngjarje të tjera kriminale që kanë të bëjnë në përplasjen e dy grupeve kriminale në këtë qytet, deri tek ngjarja më e fundit ku ishte edhe vëllai i Talo Qelës. Duhet theksuar se ai ka folur edhe për kohën që ka bashkëpunuar me Talo Qelën, me cilin për vite me radhë ka qenë mike, më pas u shëndrua në armik të përbetuar. Nuk ka folur vetëm për masakrën e Bradasheshit, por edhe atentatin ndaj vëllezërve Baho, ku mbeti i vrarë njëri prej tyre dhe u plagos tjetri. Ka folur për atentatin ndaj Klevis Kaplanit. Gjithashtu ka folur për ngjarje të rënda kriminale në qytetin e Durrësit, duke rrëfyer emrat konkret të urdhëruesve, që sigurisht News 24 është e kujdesshme për të publikuar emra për sa kohë që bëhet fjalë për një hetim që është në zhvillim e sipër, dhe duke qenë se bëhet fjalë për dy të penduar, Spak thotë se dëshmitë e këtyre dy të penduarve përputhen me njëra tjetrën, çka do thotë që tashmë ka prova të mjaftueshme për të çuar prapa hekurave jo vetëm bosë të krimit, por gjasat janë edhe njerëz të pushtetshëm të cilët janë të përfshirë në këto histori kriminale. Duhet theksuar nga ana tjetër se zyrtarisht drejtoria e përgjithshme e Bugjeve ka deklaruar se ka marrë masa shumë të forta të sigurisë për këta dy të penduar, të cilët janë të përfshirë në ngjarje të rënda kriminale dhe rrezikojnë të qojnë prapa hekurave shumë personazhe. Për këtë shkak, garancia për të ruajtur, pra siguria për të ruajtur jetën e tyre është mjaft e lartë. Se në cilin paraburgim mbahen Nureddin Dumani dhe Enrik Hoxhaj nuk bëhet e qartë, sepse sipas zyrtarëve të Bugjeve, duke qenë se kanë statusin e mbrojtur, ata duhet të jenë të sigurt për jetën e tyre dhe masat janë shumë të larta për të garantuar sigurinë. Por duhet theksuar që dëshmitë e tyre, pra dy të penduar, dhe duhet kemi parasysh edhe banda tjera kriminale që janë shkatruar përmes të penduarve, por për faktin se Nureddin Dumani ishte ndër njerëzit më të shumë kërkuar dhe dyshohej edhe më herët që ka marrë pjesë në ngjarje shumë të rënda dhe që kishte lidhje direkte me urdhëruesit e këtyre krimeve, herë për interes apo herë të tjera për para apo herë të tjera për klering,
duhet theksuar se në rastin konkret ka dhënë detaje të forta sa ju përket ngjarjeve kriminale të ndodhura në qytete të ndryshme të vendit, e gjasat janë që kjo pra pendesa e tyre dhe rrëfimi i tyre të hedh dritë një herë për gjithmonë mbi krimet të rënda që kanë tronditur jo vetëm Elbasanit, por pa. Edhe sikur se thash Durrësin, Shkodrën e të tjera me radhë. Po, pra Klodi, pritet të ketë arrestime? Në fakt, hetuesit thonë që arrestimet janë të vonuara për sa kohë që ka ditë të tëra që Nureddin Dumani është duke u marrë në pyetje ditë pas dite nga hetuesit e BKH-s dhe ka folur për ngjarje kriminale, por nga ana tjetër ka dhënë edhe emra konkret për bos të krimit të cilët ishin në shënjestrën e tij për t'u ekzekutuar. Gjithashtu bëhet me dije se ai ka patur edhe një listë personash të cilët kishte marrë porosi për t'i ekzekutuar, por për shkak se mbeti i plagosur dhe u arrestua për fatin e mirë, këta emra nuk u ekzekutuan dot nga Nureddin Dumani. Disa prej tyre janë ftuar për të pyetur në prokurorinë e posaçme, disa të tjerëve u është dhënë garanci dhe mbrojtje për jetën e tyre, sepse bëhet fjalë, sikur se thash, në mesin e atyre personazheve që do të ekzekutoheshin nga Nureddin Dumani, ishin edhe biznesmen të ndryshëm. E për këtë arsye, gjasat janë që spak të operojnë një kohë shumë të shpejtë me arrestimin e personave të ndryshëm, por edhe të nxjerrë urdhër arreste për ata persona të cilët nuk gjenden në Shqipëri, sepse sipas të dhënave paraprake ka patur raste ku Nureddin Dumani ka marrë porosi për të kryer vrasje të personave të ndryshëm nga krerë të grupeve kriminale të cilët janë të vendosur jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë. Në fakt, gjithë Elbasani po zihen, por edhe bota e krimit me sa duket është e tronditur për faktin se një prej emrave më të njohur të saj, Nureddin Dumani, i cili kryesonte listën e të shumë kërkuarve, tashmë ka vendosur të hap kutinë e Pandorës dhe të flasë me emra konkret, të flasë për çështje konkrete dhe të japë ndihmë prokurorisë për të hedhur dritë mbi këto krime të rënda. Faleminderit Klodi për raportimin e drejtë për drejtë dhe informacionet që përcolle. Faleminderit juve. Një zëdhënës i departamentit Amerikë...